Kemi të hodha. Kemi, mjaft kemi. Na kalon qëndresa sa dush. Se s'mure prava sot argat. Për shta dur argat sot dhe djallë. Sto patate ndinë vetë në ti, sot kjo pun për argat. Qëndresa o banua. Dhe është e mo nuk vjen fare. Vjen. Halo së bu një mu që ka shku, ka ku. Se besoj se këthejet. Edhe baba e mhiku. Se këtë është të ndërmet të qashtash, ha? Ti marrë me shreti. Burat nuk qajnë. Burat përmbanë, dhëtë nukur të folë. Pjot njerë gjendalë për male. Jënë bo ushtarë të UQK-s. Qfar UQK-e? Qka dhe ti për këto sende? Di unë di. Di dhe ma mirë se ti. Bërë sende është edhe di. E din ti ku shënë të malë? I di. Ha? Baba i Sokolit, u vlau i Gencit. Vlaj Shabanit, kur për i përmendi shokat e mi, baba dhe vlazrit e tyra, unë për uli kokën nga turpi. Ti nuk u zotë ulesh kokën nga turpi, ti do të mbuesh ma gjelarët e tu, me babën tëmë. Me babën tëmë, që ka ikë në Gjermani? Ai nuk ka ikë në Gjermani. Malë, babaj është këtu, këtu është ai. Ku këtu? Këtu, në Kosovë. Ku në Kosovë, ku? Pa ku dhe jo ku, në për fusha, në për male. Po pra. Të tjerët luftojnë, ndërsa baba e më shefët në përmale. Po, se bre malë për mbëllë të nasë moti përsa që kërëzaj. Digjo, baba e të malë është kabeshotin. Kabeshotin se shkodita. Qau! Qka baba e më tregojmë islam ku i kam baban? E, zëjtë e dreqit, zëjtë e mehmetit. Të njëllë njësaj. Ma onë shpirtin u ploka me ju e ditë e natë i folë, të qo drasa. Si djetë, që ashtu edhe një patë. Digjo, malë, baba e të është këtu, në malë. Si kusë dhe të tjera. Vërtet? Vërtet, Islam? Hajde, mësë më keshë, qo ka peshoti se shkoj dita u, jetë? Hajde, ka peshoti. Ej, na shkoj dita. Tash na pregatit që ndresë në që një drejkë të mirë.
Po, drita dhe shpresa ku janë? Po, Misha në Shqipëri. Ta kërkoj flamurin. Shkova dhe e gjeta, bab. Flamuri është gjallë. Gjallë është, bab. Nuk e lejuan të vi me mu, për së shpeti dhe të vi e dhaj. Ishte shëndosh e mjetë të bëni të falja shumë dhe më tha që të them të mbahe është babush. Po dalë të shikoj ku janë Mali dhe Islami. Islam, që të atimin duhani të Shqipërit? O, faleminderit, si kemë. Ty hala ta ka pru një aparat japonez zirë. A dhe flamur nuk erdi? Jo, Shpirt, nuk erdi, por dhe djenë së shpejti. Që ka po fletën dhe isa? Po, Islam, e gjeta flamurin. Kishte ik nga burgu dhe ju kishte bashkangjitur një bandë rebelësh diku në jug të Shqipërisë. Po tallesh, Qendrica? Jo, nuk po tallem. E gjeta me një bandë dhe e lash në një tjetër. E gjete flamurin? E gjeta, por bisedoj më vonë, kemi kohë. Hmm. Islam, atje ishin punët shumë të koklavitura. Po. Po, këtu a ka diçka të re, si po shkojnë punët? Ko gjë s'ka të re, valla, kejt me djetër. Ko gjë s'ka të re. E shpresa e drita ku janë? Baba vetë kishë mbet. Edhe sepse dini, kishë gjithë punë viti. E mu shpresa me thmi e shkojë të i qafën me i tuatë e viti. Gjithë shka një njeri bre ati. Po drita ku është drita? Nana ka shku të doja, se doja në ka rrejnë milicia. Pse? Ja kanë lyë pushkon, por edhe doja ka rrejnë i milicë. Boa, shumë mirja pas ka bo. Mos pëtëtë. Nuk kanë him rada, i kanë basti, si kanë bo lomë, që tri dit drita është atje. Qendresa, të ka kërkuar një njeri. Kush është ai? Nuk e di, nuk e njofta. Islam? Unë se këm po, Mali ka full me to.
Nejse, nëse i duhem prapa, i vjen dhe më kërkon. A shkojmë të hajmë drektash? Çfarë dreke? Vish buke diat po hajmë këtë ditë. O, shkipi halës. Ta kam arru hala një pite, furre kam. E, me gjitha të arrua me thonë, ka diçka tri, ka diçka tri. Falë Islam? U që këja, ka fillu akcion të hapë të zinë Kosovë, akcion luftarake. Po, Islam, e di. Shumë gjëra i kam kuptuar sa isha atje në Shqipëri. Po shumë mirë. Shumë mirë për na hecin punët. Ti po gëzohesh? Po. Ti po gëzohesh? Po gëzohem. E, moj qik, po gëzohem edhe unë, po kjo do të të luftë e sigurë në Kosovë. Po, po luftë. Po që ka na kam bëjë tjetër? U ku Islam fitja? Ndizova lojmet. Gjermania po i këthe refugjatët me të madhe. Shala këthejnë edhe afrimin, po... Balajmë, shtirë këthejt afrimin. E gjendë që më shtaj. Baba po ndihmë si shumë. Kete kopi mërzije që ndresa. Sot më këthejnë afrimin dhe plamuri. Kënë gjallët. E shekull të thirë djemë. Po... E ti? Qka unë? Qka do të bëhet me ty? Si qka do të bëhet me ty? Asgjë. Unë jam në shtëpinë time dhe... Jo, që ndërësër. Kjo nuk është shtëpia jote. Shtëpia jote që ka është të burit. Do të martohesh. Vitet po kalojnë. Don të mbetesh si unë, ha? Jo, jo. Me kënë të martohem. Gjysma e rinjës ka dalë divona për rrugët e Evropës, gjysma tjetër në përmale. Me kënë. Pa i djali, që të koshit të lomë e drithi? Nuk u lajmru ma, ha? Jo. Nuk është lajmruar më kur. Më sharu, thunë ati. Islam, që sarë përdo me të pyti shka? Prej se mbaj vete në mend që të plesë nuk e hek prej kokës. Përshti vjetër shumë, ndraje. Unë veti kam bled 3-4 dhe asë njeri nuk e përdojrë, përsa? Jam shumë e të që mbresa. Pa i këtosh edhe me tjertë, Islam. Shumë i vjetër përvje njëra mëk. Që ndresa, babën të më fare pak e mojnë mendë. Ko pas 2 vjetë, ko dule në malë, ko mitë. Që shumë nuk e di, po kjetë plisë e ka pasën ko, ko e ka vrash kjetë. Ma pruni, Haqë Ibrahmani, hini nërë, ma gjuti plisi në tha, baba të vra, që plisi? Prej atëherë, se kom bjek
qysh jam su me to, mama kokën tret. Kret, kret, po, për indi e në pare ka. Më falë, Islam, nuk e kam ditë. Përndaj, po pasho ty që ka po banë për Mehmetin, për vlasët e tu, për këtë shpi, me arrujt dhe me bajt, po bje fort mirë, dhe po ta kom lakmi. I lumi aj që ka për këtë të mundohet, për këtë të luftohet, për këtë të kujdesit. Kashe? Me shlojmi se flamuri është gjallë, i ka dhonë forcë. Qëfar forcë, Islam? Ka pas puna babës. Bo për shumë, po dalë pak të delet. Ky bari u i ri, nuk po vjenë. Ska e për ti, na do të të ndrojë. Zani, Islam, ndroje? Se po më pyetë mu? Ti në shtëpinë të ndrije? Uome me toga. Pas ke dalë pak, ha? Ku është Mali? Mali? Këtu është, ku në barë, këtu, këtu. Ta është ta gjejon, babush. Po qka po të duhet? Se kom pa. Se kom pa se të qëtë ditë. Marcin ka i tragosur. Qenë ka shumë keq. Pas ka temperatur. Po prej nga erdhe ti këtu. Kush je ti? Da shta është ka. Me nuk din shqip. Jo. Shqiptarja. Na tregot që ka ndodhi kështu. Mal, rriti këtu ruaj, unë përshkoj ti marrë fasha të alkoholin. Dere dhe duj! Drit, është në babë me në. Po pse? Shpejt me njerë. Bob, hajde po hina mrena. Jepi ujë, qëndresa. Jo, jo, ujë nuk u zënë të ti. Nëse karon, qëmbi në lukë, sa të ujë nuk u zënë të ti, kurse ti. Ne duhet të shkojmë të atrasin një ikon. Se kë kështu, do të vdesë.
Ha! Qa bu? E këtë ashtë? Nuk e di. Desha t'ja lidi plagën për nuk u t'aj. Po, më mirë shko t'jere mjekun. Jo, mjekun. Jo. Mjekun nuk u t'a në mësha. Që të thëmë? Nuk e nevoj të frigoesh. Një në duar t'i sigurte. E din ne kush gudzën të shoj, kush jo. Islam, shko t'jere mjekun dhe mos i trego asgjë. Thuaj se baba është keq. Unë po shkoj? Jo, ti jo, unë e shkoj. E ati me mure. Shkoj shpejt, Islam. Shmejt. Malë, shusha malë. Ki kujdes rrugën edhe rrugën dirkanet edhe o bori rruje. A bore vesh? Në ndonë se do të vi policia. Gjësesi, ata po nuk kemi onë, veç barë qysh vinë dhe kur vinë. Kjo, do të vinë si civil, nuk vinë në formë. Ki kujdes? Mas ki dhe. Malë, shusha, nëse vinë, ma shtu qysh të mundësh, dhe t'linë odën teme, dhe t'linë shpi, po këtu në plemës dhe më hi kursisi. A bore vesh? Po. U përshkëve t'i mjekon. Mirë është mirë. Plumbi e pas ka prekur tërthora zi. Nuk ja ka dëmtuar lukthin as veshkët, për plaga është e thellë dhe duhet ta qepim gjithsesi. Po, a mund ta bësh këtu? Nuk ka kur fat problemi. Vetëm ja bëjmë anestezionin lokal, për më nevojitet më tepër dritë dhe ujtë në zehtë. Qa unë të si jo? Me të për? Islam, po, ti dilë për jashta. Dhe banroje, policia është jashtë dhe po e kërkojnë shtëpi për shtëpi. Po. Tani janë me lagjën e Mahmutet. Nisë, e doktor, doktor, që ta mërmendja, kush është këtë doktor? Ska nevoj të nga të regoj asgjë, e di unë se kush është. Pasi pas këtë dëgjua lojmeta? Jo. Sot në magistralin Prishtin për dujev, ushtarë të UQK-s e kanë sulmu një patrol të policisë. Ho? Dy i kanë vrat, tre i kanë plagu. Që ka po fletë me, UQK-ja? Po. A është e mundur? Si nuk është e mundur. Se televizioni Beogradi që tri herë për të regonë sot. Po ngutu lejtë, shaj. Mirë, mirë. Që përshkoj me njërë, që përshkoj. Ti e qudeshme.
Dritë fikë fenerin. Islam, ti e tuc, rigacak. Ti për te gënë mua, ti gëllë e këtë kopi, malë, ti e drejtë, sot në dërë ti të frigu shumë. Hëtrim, si po e ndijen vetën? Jam i dollë. Jem olisë, ke humbur shumë gjak, por shumë shpejt do të fërcohësh. Për një javë do të largohesh me këmbët e tua nga këtu. Një javë? Jo, është rrezik për ju. Të gjithë jemi të rrezikuar. Por më i sigurt se këtu nuk je askund. Ka nevojë për xhumë. Tash të pushoj. Më vonë jepni patate të zjera dhe supë, por pa yndyr. Para mëngjesit vije kontrolloj edhe një herë. Dëgjoj djalosh. Pa lejen time mos gabo të ngritesh nga shtrati. Nuk mund të qëndrosh gjatë në këmbë. Po të zurën në mërë edhe neve në qafë. Bururia nuk matet vetëm me pushkë, por edhe me menquri. Miru pashë. Të zhdo regulloj vendin, atje pak më thellë. Kushe në ju?
Unë jam qëndresa. Gjendesh në shtëpinë e Mehmet Shualës. Për shotash. Isam, si është situata sot? Mirë, mirë. Njerë për njerë shkun. Hibra automobile shkun. E, si është taj luftetari? Mirë është, po flen. Po sonte duhet ta ruaj me rath. Unë e ruaj o borën dhe rrugën. O, lumja hala që t'ka ty. Lumja unë që ka kush ma ruaj shtëpin. Ti është tyla shtëpis. Unë e ruaj. Mili delet, kujtës në për loft, pushoni, unë i me ato edhe ruaj. Mirë, më vonë unë e drita japim pak patate dhe supë. Pas bo mirë. Veç po duke shma mirë. Ta mermendja, i ri është kjo, i fort është kjo, por të onë shpejt kjo. Po mirë më redion, masit po do më nga thonë kur gjo. Duhet pak të në si ki jemi. Mirë masit po insistani, më në quani i lirë. Falemderit shumë. Ma shpëtua jetën. E, ma se përmend lutem, ta kemi bërë ty edhe shokëve tu. Shkova unë, më duhet të ratoj babën. Mirë. Natën e mirë. Komendu se keni uniformat e juja. Njës që kam pojnë në uniforma. Kjem, bat, si kjem. A dhe qysh, bat? Ha? Na atje kjem një fal parimi. Aj parim është që ushtrinë që lirimtarët Kosovës duhet tjetë vetëm atë sa është e domosdoshme. Aba. Që që mësë mundat në zërë shpejme e informatat cilat nuk duhet. A mirë për mu, pa dhe për ty. Këtë drejt, këtë drejt. Qenë këtë djali menqëm. Shiko, i lira si ki emnin, unë do të bëjëruje këtu në barë. Ti flej, liris. A zogu s'mu të ka përcype e po unë. Ti flej, liris. Sa është ora? Ora, vonë është. Diku ka 11 i natës. A i ndëgjove lojmet? Po, i ndëgjova, i ndëgjova. Po thonë se... U që këja, e ka sulmu një patrol policisë sërbe rrugën po dhe e Prishtinë. Po thonë se, jënë vratë dy policisë sërbe dhe një është plagosë. Po po thonë se edhe një joni paskara e njëri që ka plagosë e paska hikë. A është e vërtit kjo? Po. Dhe të thotë, një joni paskara dëshmorë, a? E, ku shishaj? Në shokë jam. Ilir e ka po thëmën. Ilir? E da Ilir, ha? Këtë ju qënë këtë Ilir, ha? Sa të si, në?
Mplase, bre, djale, bash mplase. Krejt Kosova i ka syt juve. I li bo legende gjall. Po shumë pak po din për juve. Une po dishtë me marrë veçka ma tje për ti. Tuc mus, që li gurgojen. E marrë bat. Qenë ke mrekullushëm. Krejt zjam. Krejt si baba jam. E laj që shtë si ti vlan. Shiko, Ilir, thumave qëte. A jini heq, po du me thonë, a jini heq shumë dhe, a jini të fort, a mu i bani diqka, sa jini? Hobat, jem bal, po dhe për ditë pështu. Për a mu i me bo, të mërmenja dhe ty, po një sem për të thëmë. Gjithë jemi të vendosër, o vdekja o liri. Dhe, kështë që, pa marë parasysh sakrificat, viktimat, në Kosovën do të shlirojnë. Flaj, që ke djali me qëmë? Zotin di mof ty edhe shokve tu. Ahtë, flaj. Dhe e fundi që shkon shkoti për hëngër më njës. I kom i 3 orë. Dritë, baba sot e shumë a mirë. Shpëtoj. Dite e ditës veç po përmirësohet. A i shënë në plime? Po si, po hanë më njës. Po? Shkoj mali. Po që më nxesi? Po, ishte shumë i mirë. Mjeku me tha që nuk kam kur pa reziku për ty. Me tha që e shumë mirë sot. Po, po ndihem mjaft mirë. Si është moti është? Mirë. Njerëzit kanë dalë në punët e tyre dhe qka është më kryesoria policë nuk kanë afërsi. Për këtë nuk dihet kur. Më falë. A bënd t'a bënd një pytje, a je martuar? Jo, nuk jam e martuar. I ndëgjova lajme dhe thanë që policia dhe të zënë së shpejti. Nëse përmendin një kalashnik? Po, po përmendin vazhdimisht. Po thonë se e kanë gjetur në vendin e ngjarjes. Ka qenë jytja, po? Po. Kërë më roku plume mra nga dora dhe ishën pytje sekonda. Ilir, apo nejse, desha të pyet sot diçka. Për të? Qka duhet unë të bëj që të gjendëm në mesin e juaj? Duhet të bëjë mushtare u qëkës. Për të? Pa ja disi, kërkon shumë do kushte. Shamo të kesh vendasmërin, guximin, dëshiren,
Te e shëgatshme në çdo moment të vdesësh për lirinë e Kosovës. Vërtet? Po, po. Edhe në vetë vetë, po më dhe. Unë jam ushtar i thjeshtë dhe unë nuk vendosi, vendosin tjerët. Mm-hmm. Po ti a ke ndonjë vlla? Po. I kam dy, po prej asnjërit nuk ka hajër. Njëri në Gjermani e tjetëri në Shqipëri. Ndoshta dhe ata kontribuojnë në mënyrën e vetë. Jo, nuk kontribuojnë. Kjo më dhe më së shumëti. Kur e gjithë rinia e Kosovës i ka marrë pushkët dhe lufton për çlirimin e Adheut, vlezrit e mi e kanë marrë botën në sy. Dhe ti tash dëmë t'i zavendësosh atë, a? Jo. Lufta për çlirimin e Kosovës nuk ka zavendësim. Se cili duhet të kontribuoj për veti. Se cili duhet të laj borgjin e vetë. Bravo. Kjo më bëllësën shumë. E din se në radhe tona kemi formuar edhe brigadën e femrave. Kam dëgjuar. Edhe një pyetje. A vendos vetë? Apo duhet të pysësht në kënd tjetër? Po më ndaj për tu inkuadruar në radhët e UÇK-s. Jo, jo, vetë vendosi. Nuk kam obligim dhe askujt. Sigur ta kisha gëzimin gjallë atëherë, me siguri dhe ta pesi atëherë. Gëzimin? Po, vllau tim të vogël. Kam vranë në ushtri. Pas kam vranë në një vllau në ushtria? Para 8 vjetëve. Të merë. Edhe komandantin tim ja kam vranë vllau në ushtri. Vërtet? Kush është ai? Më falë që të pyta. Po mirë, kur me ndonë të shkosh nga këtu? Nuk di, pësa të bje doktore dhe nuk me vizitoj, pas ta do të më tregoj se si është që ndaj. Mirë, unë i kam edhe disa punë, me duhet të shkoj. Në së mërzit. Ishët e pacientit? Po, isha. Pak si shumë po kujdesesh për ta. Dhe ta las drash. A të tregoj se kush është dhe qka është? Jo, kush është nuk me tregoj e qka është po dje. Qëndrisa, po frigohem, bani erdhën e gjëtën këtu, do të navrasi. Paj, po frigohem edhe unë po, s'kemi qka të bëjmë. Në qesim në rrugë? O, zoti në rrugë. Por po frigohem për familjet. Dritë, edhe një ditë e dy edhe shkojnë më ndi. Po shkoj pak të lopa unë. Që po bëhet luft. Çka të bëjmë? Shkoj te Islamit.
Du t'am shekim i lirin sa më shpejt. Po islami atje është i lire. Këtë drejt. Të shkojmë shpejt të tjetë. Krisma të dhe, ka ik. Po islami, asaj nuk është këtu. Qëndrisa, kujtesu për shtëpin. Ndo është ta kthehen. Islami. Islami nuk që kë? Qka po mendon ti? Edhe, mos më në qëmëti mu islamin. Ndo është ta nuk i hirnu prej islamit. Jo, pas ka bërë shumë mirë. Me siguri kanë dëgjuar krisma dhe kanë një të bashkë. Po, dritë, ti marim një këto gjëra të mbyllemi në shtëpi, më mire kemi. Mire, po. Mendo se ende mund të ketë rrezik? Ja, ma se kaluam vështrim së pësaj. Ma se dhjetë kur. Ande janë disa shtëpi sërba, ande mund të ketë rrezik. Qyqavica nuk është larkë, edhe pak e mbrim atje. Kur mbrim qyqavica, atër shpëtuam nuk ka rrezik. Qyqavica, sa e bukur është. Strehimore dhe mboroje komitave, balistave, e tashe ushtrisë qërimtare të Kosovës. Qyqavica shqiptare, sa më pas ka pas mormoni me po. A ti dikun kalbë neshna të babës tim të ndjerë. A ti e ki mboros babëna? Se kam mborosun, qetnik të kam vra dhe kam mborosë. Si për një vetën, a mund vazhdojnë? Po, ma mirë të vazhdojnë, ma tërë pjull keve ku, ma shumë pëshojmë se... Vendam! Këtë unë fetëve, dhe pëshojnë a mirë. Dhe pas ka hapë plaga. Në batë rjeku zhejtë e mjeku. Batë, ecëte. Këto ma me patrullat policisë nuk e punë. Se shpejde do tasësh në patrolla tona. Peste. Ja, mos falë, mos ullat t'i folë. Po shojmë pak i vazhdojnë asë bashku. Batë, se nuk mundër, ba. Shka kërkoj e komandantin tim. Afrimin. Ece. Afrimin? Se ka bjenë na i Afrimit? Batë, ece. Për ndryshe, për shese. Do të vdes. Ja, ja. Nuk vdes, të vdes. Jo. Ilir, Ilir. Ilir, unë po shkoj, nuk vonon këthejem.
Kujdes. Tash kthehemi në menjëherë. Bac! Gara dole t'i kështu! Ju ju kërkojsha. Një ju ju është plagosër shumë rëndë. Ku është ai? Atem pon pyllit. Ka hup shumë gjak dhe kanë frizët të gjemi të gjallë. Lejmëro sanitetin. I urnanin. A jeni sigur që është ushtari UÇK-s? Po, absolutisht. Or të gosë në akcionin që dërmonë ushtrija qenitore Kosovës në rrugën Podujem Prishtin pra 2 ditëve. Është akcioni që ka marrë brigade e tretë. Më tha të nëmëroj komandantin juj, Afrimin. I qartë. Ky komandanti Afrimi, ka është taj që shikon bjavin? Afrim Kosova? Nga është nuk e di. Po juve bac, për qëfar ju duhet aji? Aji, klat, shpeso mësë është një tjetër Afrim, po nuk qenë këta. E, që u vënum, hajtë për shumë e këtë. Gjallë është gripë. Ta një vjen sanitet. Shokët e tu e kanë humbur shpresën se ti mund të kthesh i gjallë. Dhe shpëtoj komandant Afrimi dhe qëndresa. Si që shpëtoj Afrimi? Para se ta sulmonin policinë, ma të regoj një shtëpi në fshatë dhe më tha se që se më dodhë në gjë, mund të strehom aty. Êshtë vend i sigurt, më tha. Ta tregoj shtëpinë tonë? Po, shtëpinë tuaj. Ku e dinte ai? E çka sa tjetër për shtëpinë tonë ai? Azhë, vetëm se është vend i sigurt. Bat. Ky është njëri ndër shtabet kryesore të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Aha. Dhe këtu mund të informoheni për çfarë dëgjoj që ju intereson. Aha, mirë. Edhe për atë djaloshin që kërkoni, këtu mund të informoheni. Faleminderit shumë. Ju paqshim. Zotë trut. Paqshim. Ditën e mirë. Duat jeta. Vatjeta. Erda, mund të su për një ushtar. Emën e ka aftë. Gjete gjithë? Ja, asë gjithë. Si është mundur? Nuk ka asë një fotografi në uniformë. Si është mundur më ketë asë një fotografi komandantit bravë?
nuk ka. Vetë këtë kemi. Mendoza. Sa po morëm lajmë se një sit motorizuar atë ushtri sërbe janë njës nga Mitrovica për në Skënderaj. Ju, me brigadën e 2 dhe të 3 duhet të dini në prit me njëherë. Lajmë rënë në shtabin suprem. Dakord? Sjurma. Gjithmonë i pari në çdo aksion luftarak, me qetën e vetë. Gjithmonë i pari ku ishte rreziku më i madh. I zhbo legjende gjallë, ku shkante në ndonjë aksion luftarak me qetën e vetë. Thante, Flamur, kujdese për fëmijë. Arrit një djenë. Shumë kishë qenë dhjurë me djetë. Si do mas me mali. E ka mali mi cëkojnë të ashtë.
vetë ka marrë. Dëmbëlletë, është ma burë. Ma shumë gjithë ty se sa frimi. Këtë ma që madhe ku ke qenë ti vogël. Si me ti të regoj së është jetë ti më marrë sotë. Ka ku edhe i të regoj, Misljan. Qofim si po përfundan kjo luft. E kush e krejt po mbetën qazë. Qa po fletë, flamur? Dije që do të përfundë kjo luft. Do të fitojmë, apo? E, mor Islam Zeza. Ja që jemi. Organizimi gjysmak. Armatim nuk kemi. E përball kemi një ushtri të organizuar. Me armatim të fort. Po shqyqër prej Zotit, me zemër dhe me shpirt po përballojmë. Ti qenë ke pesimist? Qka po fletë, flamor? Ideale tua, kërë ato ideale me cilat hike në Shqipëri? Nuk jam pesimist, Islam. Por po isha gjaunat ashtu si janë. Kosovën do t'a qëtirojnë gjithësësi. Pre shka do ndahem njerë për gjithmonë. Por kam frikë se shtrej do t'a paguajnë. Nuk është shtrej, nuk është shtrej. Veç këputim njerë për gjithmonë pe shka, nuk është shtrej. Se e kam babën, Islam. A është gjallë? Gjallë, gjallë. Po folë ka pak. Po hecë ka pak. Da ti të regosh për afrimin? Nuk mundem. Kam frikë se kjo do të mbytë me njerë. Laj dashur, kur u takuam për herë të parë, bezem jam njëri tjetër. Kapela e afrimit, ma e pëllute. Kjo kapela është vetë një gjoqëm nga mejtë për afrimit. Kjo me veç kujtimi. Ma e pëllute. Kjo kapel, flamur, nuk të akon ty. Këtë kapel, i të dërgoj malit. Malit të akon kjo kapel. Këta e zështë të brigadës sonë. Të gjithë janë një tim, Islam. Të gjithë dhe ju a kam bra prindërit, të afërmit. Gjithë dhe ju a kam djegur për shtëpit. Islam. Këtheho. Këllutëm, Islam. Këtheho. Ti venit se kipë tu. Përshkoj Islam. Flamur. Varu ju djali jam. Vetëm tina kim bet. Flamur, Mehmet i pavdes. Thank you.
Gjithë këto shpi të lënë nga shkret, gjithë këto bore të spasta. E, Kosovë, Kosovë, e lëme me gjak. Do të kthehem në Prishtinë. Ka të drejt flamuri. Do të kujdesem për malin. Kështu o bat? A sekund, e shikoj fshatin. Këthe unë i prap, kënde i ka rezik ga snajperistët e ushtri sërbe. Ashtu? Ka sofer që i kanë? Nuk e kom dit? Këtu janë. Ja atje. Prap atyre shpive. Ku janë këta njerës? Cilët njerës më? Fshatart, katundart. Fshatin që i ka shkret, s'pas ka s'njeri gjon. I kemi larguar para dy dytve. Tu kemi pas një përleshje të fort me ushtrinë sërbe. Hik, shko, shko, nërgo. Qëndresa, po kret një njeri. Kush ishte ai? Nuk e di, pa kërkua dhe njerë ku ke qenë në Shqipëri. Mirë, thuaj le të pret, tash do dalon. Po pret me lanë të drejtrit. Gati nuk të njoha. Si që ke ba më ishtu. Aje gjallë më që ndresa ime. Gjallë. Si po më shë. Kjo është djali im. Po ata dëshirë, tjari për tri. Emri në gëzimi tonë të ndjerë. Gëzim? Pse? Me qëfar të drejte? Po ti e din, kam pas shok të ngusht. Kemi luftuar për një ideal. Po e di. Për atë ideal vlau ime dha jetën dhe ta shpokalbet në dhej. Për atë ideal, rinia kosovare ka marrë pushkën në dorë. Qëndres, nuk dija do të me kuptosh. Prit, për ato dhe ka marrë ta shpjegoj. Lam të mirë, pisnik. Thank you.
Djali nanës. Ti moglie? Një dita së tri, kam për kërkoni? Ty për të kërkoj? Unë jam Fjamuri. Agja e, Fjamuri? Po, Agja e. Fjamur? Më në fund erdhe. Erdhe. Babushi? Në dhomë është. Ah, po shkojnë këta
saba halona, как по школе та буратнее, когда мы мусорные дурчие. Ах, по школе та буратнее, когда мы мусорные дурчие. Ne prisa, veja, ști pravi.